personalitetin që ishte kyç në pavarësinë e shtetit shqiptar në vitin 1912 dhe personaliteti i vetëm në atë kohë nga Tetova, ministri i punëve dhe nga e gjithë Kosova. Dhe gjithë Kosova, ministri Mehmet Pasha Derada. Fillimisht pyetja është a mund të na tregoni se kush jeni ju? Unë kam thënë shpesh në këto 24 vjet, paktën, që unë jam vajza e djalit të fundit të Mehmet Pasha Derades, i quajtur Hysen Derada, i lindur në Tetovë 1912 dhe vdiq në qytetin e Shkodrës në 1993, në moshën 81 vjeçare. Edhe unë kam pasur fatin të lind në Tetovë, në 1944 në kohën e luftës. Prindë mi janë martu në Tetovë në 1923, me një dasëm malkështore, sepse vërte ne quheshim në një moment kritik të kushtum nga nazistët Gjerman, por ajo që për jula më e qetë në kuptimin shpirtëror, sepse ajo për jula njofti bashkimin e trojeve shqiptare. Dhe masa sa i për ju, naturisht, filloj lufta e dytë botërore dhe ngjarjet u turbulluan dhe do të them në vazhdimësi se si shkoj fati i familjes time, ty përfshi edhe mu, që ishte 12 vjeçare. Kur u larguat, në saktësisht ju nga Maqedonia, dhe cilat ishin arsyet dhe shkaqet që erdi drite largimi i familjes Derada prej Tetove në Shqipëri dhe më pastaj? Po, naturisht kjo është një histori e gjatë, është e vështirë të spjegohet në pak minuta, që do t'i lejmë kësaj për jule, por mas lindjes time, pikrisht kur unë ishe afër 3-4 muaj, babai im punonte në policitë të Tetovës, i emrum naturisht nga qeveria shqiptare, nga Tirana, edhe gjëta im, nga Jurbej Derada, dhe shumë personalitetet tjera, shqiptar, dhe me që ishin për jullat të tila, naturisht shqiptar duhet ishin të mobilizum për të pas shtetin e tyre, dhe në këtë për jull, ato bërë një pun të jashtëzakonshme, sepse edhe ty mas kapitullimit italisë fashtiste, që gjagja imi që oficer, qëfrydzoj armët në për magazinat e për jullës italisë, mas hikjes e italianve, dhe bile ma ka të regu djali kapiten Arifit, Cen Berisha, që në moshën më pak se 10 vjeqare, që manë të mend që në trotuaret e Tetovës u zbrazën armët me kamiona që Gajur Derada kishte mbledhur në magazinat italiane për të kriju një përtham, një ushtri për të mbrojtur nga përkujt, nga slavët dhe nga komunistët që po bashkëpudonin slavo-komunistët. Dhe të dy bashkë, naturisht me pat shumë personalitetet tjera Tetovare, shqiptar, nacionalist, patriot, ty përfshi Gjem Hasën, në Gostivari, ty përfshi, unë më falni se nuk i kujtoj të ashti, po është një fotografi këtu që të regon edhe përthamën, me je pakat fotografin, që vetë në një reviste pash sot, në këtë fotografi, edhe pse ishin prezent Gjerman, ato nuk ishin kunder mbrojtjes shqiptarve nga slavo-komunistët, sepse ishin tokat e tyne, dhe këtu është një fotografi që bile quhet në një revist që pashëm sot, ato antarët që formuan personalitetet, antarët që formuan balin e kombit. Ndërmjet tyre, në qendër,
e kam gjetur se kishin mjoft në bazë të analogjisë të fotografiave të tjera të kësaj periudhe të babait tim dhe ky pikërisht me kapele të Zez Republika me palto të Zez është babai im Hysen Deralla që vazhdojnë Shoat Kamberi, Gjem Gostin Fari, Emeral, personalitetet tjera të cilët formun të ashtu quiturin organizat të ballit kombit, organizat nacionaliste me ide patriotike për mbrojtjen e trojeve shqiptare në atë periudhë. Gjatë këtij aktiviteti, njëkohësisht ne ishim në pushtim gjerman, Naturisht që do ishin njëkohësisht edhe në shërbim gjermanëve, po marr një shembull të vetëm që e kam dëgjuar nga goja babait tim, që Gjermani donte të mobilizonte ushtar shqiptar që u quheshin në atë kohë SS, për se Gjermanit vetëm një qëllim që kishte të mos lente ardhjën e komunizmit në trojet tona. SS për luftu komunistët. Dhe naturisht e matë thot që me që në mjetë slavo komunistëve kishte edhe komunist shqiptar, atëherë kjo luft naturisht nuk do bëhe, ishte shumë e vështirë për një nacionalist shqiptar të mendote që po lëfton vlaj me vlajnë. Dhe kur Gjermani urdhëroi të shkohesh në përshpijat shqiptar me mobilizu ushtar, e matë naturisht më sheftas, me miqtë e tij, i lajmërote familjet shqiptare, derm-derm që regjistroni djemt që i keni disi të smurë, me tashmëcore, sepse ishte i sigurt se Gjermani nuk donte SS të smurë. Dhe dikur, për tjera shkurt, nga dikush u padit, ose si që thejemi ne u spionum, dhe pastaj për këtë veprimtari, Gjermanët bashkë me Xhaxhain nga Jurterallën, i kapën, si me thënë, edhe i qunë fillimisht në Prishtinë dhe pastaj në kampet e përqëndrimit të Hitlerit në Vjenë. Do të thotë kjo që jemi pikërisht në fillimet e vitit 44, kur unë ishe disa mojsh. Do të thotë se mu babaj me Xhaxhain, që s'kishte edhe ai fëmijë tjetër, u largun nga shpia, kur unë ishe pak mujsh, si që thash, dhe hikën në kampet e përqendrimit në Vjenë, deri sa kapitulloi ushtria naziste. Për ta bërë, do të temën për ta qëtë më shumë dhe të informojmë shikuesit, ku ishte shtëpia juaj në Tetovë? Ne, në atë kohë, kishim dy shpije. Ishte shpija e male e ndërtume, nuk jam e sigurt, a nga Hasan Pash Deralla, do me thënë babaj me Mehmet Pash Derallës, apo nga vetë besoj e Hasan Pash Derallës. Edhe kjo shpi ishte e male, unë se kam arrit, i kanë gja shpis që ka sot, që kanë paloshet në Tetovë, me muret, me derën e hekurit, bile me sa di, dera e kësaj shpije është marrë dhe është bë fillimisht derë burgu dhe më duket tashi është derë të paloshët. Këte nuk e them me siguri absolute. Dhe shpinë e dytë ma vonë, në këtë vit që po flasim tashi në 24-ën, jetonte, kishte ndërtu Xhaxhai i madh, në baqen e kësaj shpije të madhe, kishte ndërtu atë që sot Tetova e quajmë Bullica, spitali, dhe është një shpi karakteristike, e ndërtume në vitin 1921-1923, ku vllai i babës tim i madhi që njifet në Tetovë me emnin Halim Bej Deralla, në atë periull ishte deputet në parlamentin e Serbisë, jemi në 1921-1923, ndërtoj këtë shpi të madhe qofte dhe për reputacion politik, edhe naturisht ty shit, ne kemi dokumenta, i ka mund ty shit tokat e babait të ti, e gjyshit të ti, për ta rrit, për ta ndërtu këtë shpi. Bile ka dhe një veçanti tjetër që kam dëshirë të ta them se nuk është arritur, sepse ishin periudha të vështira mas luftës parë botërore,
edhe vetë qytetarët e Pologut nuk kishin mundësi blerje dhe është marrë një kredi prej 500.000 dinarësh, a 500, a 500.000, nuk ja di vlerën e, po 500 po, nga banka populore në Shkup për ta realizu ndërtimin e kësaj shpije dhe ka pastaj një histori tjetër që kur i thoshe unë babës se në atë kohë naturisht në andronin ti ishte një shpi, jemi rritur në kushte varfrije dhe thote më i bia e shpi nuk do kthehet do të më kur sepse dhe për qinjet e bankës atë duhet ta kenë mbulu, por ka një histori që ka dash zoti që banka që gjëgjaj im Halimi kishte lën peng një qiflik të gjyshit, dvorcën, që është afër Shkupit, dhe banka natyrisht kishte konfisku, dvorcën, dhe pasaj fshatarët kishin arrit me ja pagu këtë pare me anën e një personi që kishte të ardhura, që quesh qerimi i dvorcës, që administron të gjithë pasurin e familjes. Du të them që ajo shpi në një farë mënyre ishte likuidu, por ajo u shtetzu, u këthy, dhe ma nuk u këthy ma asë njëherë, mas ati viti që ne u largum nga të tova. Më saktësisht, a mund të nga tregoni se ku ka qenë shtëpia e familjes Derala? Unë nuk kam në një fotografi nga shtëpia e vjetër dhe e gjyshit dhe stërgjyshit tim, por kam fotografi në rrëth viteve 30, do me thënë, si i takon rrëth 7-8 vjetë mës barimit të shpis, ku është këtu, është, ka pas një me gjithë edhe me djemë të familjes, por këtë pakten, kjo më ka mbetur e në dorë, kjo është, këtu janë disa pjestarë të familjes, për para shtëpis, ku është vajza e madhe e Halimbeut, me grun e parë, Eniseja, vajza e vogël e Mehmet Pash Derallës, Nigjari, me grun e dytë, gjyshen time, Naditen, këtu e ullur është vajza e dytë e Halimbeut, Emnushi, me të shoqin dhe fëmijët që një pjesë e tyre janë akoma gjallë sot. Dhe fotografia i takon viteve 30 ose pak më përpara 28 në 1928 flasim. Besoj që të mjaftoj, jo? Atëherë kjo është një dëshmi që kjo shtëpi, domethënë i takon familjes Derala. Cila ka qenë dëshira juaj për Tetovën, apo ndryshe thënë vendlindjen tuaj? Tashi, për para se të themi dëshirën, do themi se në çdo thana jam largu unë nga Tetova. E kishim momentin që babai im me gjatajin tim u internun në Gjermani. Mas kapitullimit Gjermanis, natyrisht, shumë njerëz i thanë, mos u ktheni, sepse fitojës komunizmi, pa to kishin lën gjithë familjen këtu, që kjo familje ishte gjyshja gjallë, unë ishe bë më shumë se një vjetë, gati 2 vjetë, se jemi në 21 vjetë që sa, në 25-ën, nëna ime, halat të gjitha, jetoshim në një shpi të gjithë. Edhe gruja e gjëgjaj të gajurit, gajur Derallës, e të tjerë pjesarë të familjes dhe ta u këthynë, naturisht, sepse mungonin burrat e shpis, u këthynë në Tetovë, gjëgjaj, gajur Derallën, e kapin në kufi, sepse ishte vendos kufiri i Serbis, e kapin në kufi dhe e pusin në burg. Thuhet nga e mate di, që është dënu me vdekje dhe pastaj me një loj intervenimi është dënu 12 vjetë burg. Nërsa e matë është regu pak më i menshëm, me gjithë se nuk i shpëtoj dot as me menqurin e ti dënimi, ai është ka shku, është veshur si fshatar dhe ka shku në Kotlin. Kotlina ishte në Kaçanik,
e dinte ai që Kotlinasit janë një shumë besnik, shumë të rima, sepse jo vetëm kaq, po ishte një çiflik nga Stërgjyshi jon, Hasan Paç dhe Ralla, bile kjo ka një histori të veçantë, për hir të trimnisë të tyne, ato i kanë rezistu pushtimit tur 400 vjet, dhe për hir të kësaj trimnije, Stërgjyshi ja ka falë Kotlinasve. Dhe gjithë besnik e ti, pa tjetër edhe Stërgjyshi, por unë nuk e njof këtë për ju, por unë kam një fotografi që vërteton që ato besnikët, luftëtarët e Mehmet Paç dhe Rallës kanë qenë nga 14, kanë qenë 12 nga Kotlina, dhe e majtën babajt të mshehur për disa muaj në Kotlinë. Unë kam arritur tashi para 3-4 vjeç të shkoj, nëse ato e din këtë histori, e dinin, edhe e nipi natyrisht, si brezim, e din të këtë histori, se si është mbajt, se si është ruj, po ajo ty është smur shumë keq, edhe janë detyru të abim në Shkupi smur, se probleme të rënda shnetësore, bile nëna ime ka shku deri në Kotlinë dhe për male, me mu në kalë, e ku di unë se qëfarë, për ta pa, bim keq të ashtë se ku i kemi, se është një fotografi shumë e vlefshme historike, ku Gjyshi im me besnikët e ti Kotlinas, ka arritur të kapi ca terrorist bulgar, maqedonas, se sa ishit, që prishqin gjithë qetësin e pologut, më vjen keq që se kam tash fotografin, dhe është një fotografi që është marrur nga një gazetë. Kush e di ku mund ta kemi tash ti? Kam një çik të zdi që se gjej, por besoj që do ta gjej. Një fotografi historike ku me Mingjokën e me besnikët e tij ka dalë për të bërë një dy luftim për kapjen e këtyne kaçakëve, terroristëve, hajdutëve, dhe francezët në një tavolinë jam kapur 15.000 lira turke, dhe si me thënë është shkatru kjo qerë dhe terrorizmi, e tjera. Du të them që e ma unë brojt nga Kotlinasit, vetëm 6 muaj, dhe u detyru të kthehet në Shkup se ishte shumë i smur, dhe pastaj nuk kaluan prap disa muaj, kur ne jetoshim në Bit Pazar me një shtëpi aty, me mu, me Gjyshin, me të gjithë, dhe thrasin në polici dhe nuk thehet më në shtëpi. Si që thonë të ajë, si që qunë që shte policia në atë kohë Ozna, e marrin me një makinë të mjëdhën dhe ekstradojnë në Shqipëri. Ty me ndu sa i kishte jetu edhe në Shqipëri, ishte një në arsy, dhe Shqipëria ato kishte një marveshti absolut e slaft me qeverin shqiptare, dhe me ndu që me që dënun njenim nga dy vlezrit, pasarës të Mehmet Paşës, atër mos bëhesh në një revolt, se ishim alan fillimet e qeveris sërbe, dhe mos kryosh revolt, Hysenin, baba i ndime që në Shqipëri, mos shqiptarët i gjenë në një arsy për të dënu. Dhe, naturisht, mamaja ime dhe gjithë familia, pytëm ku është, nga të regojnë që është Shqipëri, nuk e dija me njerë, mas pakohë edhe ne kemi shku në Shqipëri, akoma ishin rrugët e hapura, dhe pasaj kemi jemi interesu ku është babaj, a ishtë majtë 7 mujë në jetësi për të gjetur në një arsy për të dënu. Fatin ndoshta e solli që nuk i gjetën, se edhe pa arsy mund të dënonin, që në vitin jemi në vitin 26, 1926, kur unë isha 2 vjeç. Bile unë duhet jetë mas shkurtit, se unë kam mbushur 2 vjeç dhe kam një fotografi akoma të moshës 2 vjeç, të cilën e kam të regu edhe herë tjetër, por është pasuria ime më e madhe nga tetova në këtë mosh, mas të cilës nuk u përsrit më, duhet t'i kishin bërë gati, më falni këto gjëra, po jase është vështirë tashi, se nga se i kemi futur në kompjuter, edhe na janë lëvizur, e sa keqë.
fotografia e vetme me babain tim Tetov në moshën 3-4 muajsh. Dhe mas këti momentu ndam për të bashku pastaj mas këthimit nga internimi. Kjo është por në këtë mosh me nënën time, 3-4 muajsh, sepse fotografia është në majin e 24-ës, unë kam lejë në fundin e shkurtit të 24-ës, dhe kam edhe një në shpi, nuk e kam me vete një vjeç, dhe fundit në Tetov, 2 vjeçare. Ju thash, këtë e konsideroj një pasuri time. Dhe me që është fjala për pasuri, do thoje, që asnjëherë nuk kam marrë në Tetov në 25 vjetresh, se kam marrë për herë parë në 89-ën, nuk kam marrë asnjëherë për pasuri. Ka marrë për pasuri shpirtërore. Do thënë edhe kjo ka qenë arsyeja pse kaq kohë të gjatë nuk jeni kthyer në vendlindjen tuaj, apo? Nuk na kanë leju deri në 90-ën. Unë 89-ën kam kalu këtu me një tranzit turk që po shkoje për Turqi dhe kam ardhë mas 20 e sa vjetëve. Në 89-ën unë kam qenë 25 vjeç. Jam këthy, do më thënë, mas 23 vjetëve në Tetov, 43 vjetëve në Tetov. Dhe, theksoj edhe njëherë, lidhja ime shpirtërore me Tetovën nuk ka qenë kur për pasurin që kanë lënë të parët edhe prindët e mi. Dhe du të vejnë evidencë tashi, mas shumë vjetëve, kur u arrit të njifet, do të thënë dhe më vonë, të njifet nga tetovarët, se kush ishte gjyshi im, dhe tash i vonë ndoshta dhe babai im, i cili njifesh vetëm prej pleqve 100 vjeçar, tash ti, me rastin e 100 vjetorit, vjen keq se ishte publikume edhe në internet, se sot gjërat nuk mbeten të mbyllura, që me mu është mbajt një sjedhje mund të them arrogante, një sjedhje që njerëzore mund të quj, pse si mas atyre që kishin pregatitur me festu 14-orin e 912-ës, 100-vjetorin e saj në Gradec, të i respektu gjyshin si formusi i ushtrisë shqiptare para bustit të ti, nuk të kemi në protokoll, është bërë aty një ngjarje aq e papëlqyeshme, sa ato njerëz, cili do qoftë që e ka marrë atë urdhër, ose që e ka dhënë, ose e ka zbatu, unë pres prej tyre të paktën të falun të më kërkojnë, aq më tepër që unë ishe me fëmijët e mi, dhe jam ndodhur në një situatë aq të vështirë dhe në internet është shkruajtur, është dëbu me dhunë mesa e me të pashë të radhës dhe nuk i di marë sytë, po si mas tyre unë ka marë me marë pasurinë në ditën e 30 nëndorë të 2012-ës. Nuk ishte momenti për ta thënë këte, por me që ishte lidhur që thash kjo është pasuria më e madhe e imja të gjithë fotografitë e familjes të ime, të cilat unë i kam ledhur me shumë e shumë sakrifica, sepse unë do t'ju a them, u babajnë ma futën më vonë në Prutë në Shqipëri, dhe na morën gjdo gjë, por familia kishte tradit që fotografit t'i ndante në gjithë farefisit, dhe njërën e kam gjithë të njëri, që ja kam qutezës, njëri halës, njëri tjetërit, dhe unë kam arritur të bëj një album të vogël, që e kemi futur sot në internet që ti mbesi vlerë e historisë të Tetovës, sepse aq më tepër që ne tashi po shkojmë drejt plakjes, drejt fundit të jetës, që është i pashmangshëm. Po automatikisht pasi treguat gjithë këto
që janë më të vërtet interesant dhe të panjohshëm, qoftë edhe për tetovarët, edhe për shqiptarët në përgjithësi. Si ju shohim vetëm juve të angazhuar në këtë betejë, të themi, apo çështje? Po, pyetja është jo vetëm e vlefshme, është edhe e bukur edhe e vlefshme dhe është në momentin e duhur. Tashi, mas shkumjes në Shqipëri, jemi në vitin 1947, se i kishte bë baba 7 muaj tetosi, edhe baba filloi punë, në një, ishin akoma marrëdhëniet Jugosllavi-Shqipëri të mira, në një institucion import-export Shqipëri-Jugosllavi si përkthyes e tjera. Dhe në 49 u bë një pastrim, jetonin në Tiranë, një pastrim i elementave të dyshimt për sistemin komunist dhe pastruan Tiranën nga këto elementa dhe ne patëm një fat të veçantë, ky quhesh largim dëbim internim. Por ne nuk e patëm fatin që të shkojmë nëpër fermat, nëpër qytetet e prapambeturat të Shqipërisë, por patëm fatin të na çojnë në Shkodër. Dhe kjo ka ndodhur në 49. Do të thotë në 49 un kam shku 5 vjeçare në Shkodër. Dhe jam rritur në Shkodër, bile për mua sot Shkodra është qyteti i dytë i Berlinit, bile është më i vlefshëm se Tetova. Dhe në Shkodër e mat filloi punë, por shumë shpejt ndodhi një ngjarje e provokuame, e improvizuame nga qeveria komuniste, hullën një bombë nga ambasadën sovjetike dhe e mati ishte referent tregtije në fabrikën e qimentos Shkodër, shkonte e vinte në Tiranë për materialet ndryshme. Atë natë ka ardhë shumë vonë në shtëpi, unë e maj mend se kam qenë 7 vjeçare, jemi në 51-shin, në fillimin e 51-shit, dhe e pritshim babaj natyrisht, dhe mas pak minutash që u fut e mat në shtëpi, ne i kemi jetu të një shtëpi shumë e madhe, gati si ajo ndërtesa më e madhe që është në teqen e Tetovës, dhe kjo ishte shtëpia e patriotit madh të njohur nga gjithë shqiptarët, Luiç Gurakuqit. Dhe një derë të madhe, druri, e ku diu se çfarë, ajo me një trokitje siç mund bënin policët e asaj kohe, erdhën mbrenë dhe unë maj mend skenën, babait i lidhën durë, morën çdo gjë që aty ne interesonte në shtëpi, ne ishim të dëbum me rrobat e trupit, po fotografit duket se unë e kam trashëgimi nga familja që i kam një pasion absolut, do të thënë fotografit nëna ime i kishte marrë me vete, të cilat u morën në mënyrën më barbare nga policët, nuk lanë asgjë. Bile, unë kam një fotografi aty që fati e ka sjellur që nga se baba ishte me uniform gjermane, mama e ka gris në mes të fejum dhe ajo ka mbet në momentin e, do më thënë, është simboli fejesës së nënës time, por nuk ka shumë rëndësi tashi që ta të regojim. Baba u fut në burg, ne mendum se nuk e dinim se që ka ndonë në Tiranë me bombën, se në Tiranë më falni që se di shifrën, por shkatime masive të intelektualve shqiptarë. Donin të gjenin një arsye për t'i eliminu. Ndërsa, atë natë në Shkodër janë kapur në burg 400 Shkodra. Pastri, të patriotëve, të intelektualve shqiptarë, t'i përfshi edhe babajnë ti. Dhe unë majmen edhe venin në shpinë e doktorit, afër shkollës që unë kam bë filloren dhe 7 vjeçaren, doktor Prela u qunte, pengjeret e ti i majmen që ne ndishim seancat e gjyqit të babajt dhe me shumë shpresja i doliroj se s'kishte argumenta për të dënu. Kur morën vesh që ky morën informacion që është djali i një generali, është më tepër me titull pashat që se kishin një denë se që do thot kjo, është më tepër që gjithë të njerës quheshin me epitetin feudal, si ishte feudalizmi në kohën e stërgjyshit dhe gjyshit tim, dhe ishin vërte feudal, një nga 7-8 familje feudale që kishin trojet etnike shqiptare,
dhe në pjesën e Kosovës, sepse Tetova i përkishte vilajetit Kosovës, Prizrenit, ishte familia Begolli e Pejës dhe familia Deralla e Tetovës, dhe nuk e di pse nuk është edhe familia Palloshve dhe ato pashalar ishin, por në histori unë nuk e kam lexu, arsyet me siguri din ato vetë. Tashi, kur mori vesh prokurori që fmi, djali, ku është ky person, i thate mati, ne kemi informacion që ti je djali një generali turk, një pashaj, e tjera e tjera, e matë që din të se kush ishte baba i ti, i thot lani gojen me sapun kur të përmendi babain tim. Kjo ishte natyrisht një kundërshtim i papëlqyeshëm nga prokurori, trupi gjykues, dhe e shtyn gjyqin e babait dhe mas një muje e kam dënu me 15 vjet agitacion e propagandë kundër pushtetit popullor. Me dëshmitar natyrisht të rre. Një farë arsye mund ta kishin se e matë dhe lexonte gazetën në fabrikë, aty ku po punonte, dhe mund të kenë gjetë një argument të vogël, e ku di ose çfarë them tjetër. Jemi në vitin 1951, që babai u dënu, u majt natyrisht në hetësitë e Shkodrës e tjera, dhe pastaj u çu në ato kampet e burgjeve, dhe mund të them, ekzistenca jon ishte jashtëzakonisht e vështirë, ne ishim katër femra në shtëpi, më e vogla 7 vjeç, ty përfshin nënën time rreth 30 vjeç, gjyshen time rreth 50 vjeç, se ishte shumë e re edhe gjyshja, edhe grun e xhaxhait nga jurë të Rallës, Fidarien, që sakrifikonte me jetu me ne, me gjithë se ishte një familje që, si me thanë, një pjesë e tyre kishin marrë pjesë edhe në luftën nacional shërimtare, do me thanë, ishin aktiv me komunistët, bile ishin edhe në Shkodër, dhe ajo spranonte që tjetonte ndoshta në kushte shumë më të mira dhe ka jetu me neve gjatë gjithë periudhës. Gjatë gjithë kësaj periudhe të vështirë, që nuk është rasti për ta thënë se si kemi ekzistu, nëna ime ka qenë një, mund të them, si shumë nëna dhe gratë të tjera heroin, me gjitha mënyrat e mbijetesës, të ndeshën mënyra absolute, bile njëna nga mënyrat është se kishte tradit të tova me bë spec, dhe filloj me ble speca me bë spec, e me shqit në pazarit dhe Shkodrës, natyrisht, jo me pamjen që ajo vjen nga Tetova, po me qarqaf e tjera e tjera, unë e shoqëroshe në bazar, e shkoje e merri kur shkon të në bazar, e ty ju këthy bashk me te, sepse ishte një nuse e re dhe aqë më tepër e bukur, shumë e bukur bile, dhe njëna nga është sytë që, se ajo misafir kishtë amë të to, kjo është momenti me që jemi të martesa dhe të pamja në nëstime, kjo është martesa e babaj tim në Tetov, e more, edhe kjo është një moment kështu krejt i lirë në qytetin e Tetovës, dhe me që përsërimi të martesa, du t'ju të regojë edhe diçka shumë kuptim plote, që e futem edhe në për rrugët e Tetovës me daullë i gjithë që. A mund nga të regoni, qëfar kërkoni sot nga politikanët Shqiptarë në Macedoni? A, ka dalë i qikë, këtë projekte. Nas mund të kalojmë qakë. Të mënyra që ne jetum në Shqipëri ishte një sakrific sublime. Por fati që këj burg nuk u bo 15 vjetë, po u bo vetëm 7 vjetë. Baba i im doli nga burgun 58-ën. Unë ishe rritë dhe naturisht që më beta vetëm pa vla, pa motër në këtë jetë, edhe për arsy rrethanash ekonomike, por edhe vështërsi të ndryshme. Por jam rritur në atë qytet që mund të quaj qyteti me vlerat më të mëdha të mundshme
të qytetërimit, jam rrit në Shkodër, kam bë që nga kopshti, filloren, atë filloren, 7-vjeçaren, gjimnazin, dhe kam marru edhe institutin e lartë pedagogjik për matematik fizik, dha kjo mundësi me që, edhe pse, dhe më thënë, ishe në një farë mënyre, si që quhesh në atë kohë me biografi të keqe, por nevojat e kuadrove, mu më dhanë këtë mundësi që të jemë gjithë jetën time, një arsimtare e lëndës matematik fizik, natyrisht e fillova me vështërsit e, por rinia i kalon të gjitha dhe pastaj në vitin 65 jam martu në Tiranë, kam punu shumë vite në shkollat në ryshme, të djeqare dhe të mesme. Edhe, kam kriju familjen, kam tre fëmijë, të cilët tashmë janë rritur, edhe në një farë mënyre kam bërë një jetë afërsisht normale. Por në vitin 92, tash i po hecim pak në kohë, në 92-shin ishte akoma e madh gjallë, kjo Ministria e Mbrojtjes, natyrisht tashmë ishte një ministri e një shteti demokratik, u përmbys komunizmi, më kërkon mu, unë kishe shku me pa fëmit në migracion, në Austri, më kërkon mu që të japë, sepse unë kam punu për figurë, për materialet e familjes, që në moshë të re, dhe që në fëminin time me thënje dhe gjyshe dhe për ma vonë të babës e me rralë, dhe kam bledh materialet të dokumentume, për gjyshin tim dhe unë ishe shumë e vetëdijshme që gjyshi im ka qenë një jo vetëm një general, por një patriot i pa kompromit, do më thëmë një trim, si që që ishin gradeci, një trim i qartur, që i ka fillu luftrat e ti, që në rinin e ti, si, edhe si pasars i Hasan Pash Derallës, që ishte antari lidhjes Prizrenit, edhe ai vetë në moshën 35 vjeçare, luftëtar dhe drejtues i ushtrisë i lidhjes Prizrenit bashkë me Asim Vokshin, që ishte komandant, dhe s'po hym thellë tash në vitet e lidhjes, po kalojmë që kulmi i vlerave të Mehmet Pash Derallës ishte pikrisht në 900, marrë pjesë në gjitha kërë ngritjet 990, 11, 12, deri sa që plani ishte për të bërë, për të ngritë flamurin Shkup, s'po i tregojmë të holsira se i din historianët, por me që Serbi era nga shpina, se këto për luftojshin me Osmanlit, dhe ishin jo aq të fuqishëm sa të përballonin, do me dhe në luft frontale me Turqit dhe luft mrapa shpina me Serbët, dhe kurër puna u tërhoqen edhe nga Tetova, ngjarja e futjes së Serbëve, si që ju thash, slavëve, më falni, se kishte ardhur komunizmi akoma në Tetov, që një ngjarje shumë e gëzueshme për slavët, por që një dëshpërim i madh për patriotët edhe për gjithë shqiptarët, aty është bërë një masakër, që gradeci, qoftë edhe nga burrat e gradecit, që janë vrarë 160 burra të gradecit, sepse një pjesë, do më thënë, e rrëjve të familjes ishin në gradec, ku ato e konsideronin atë mahala e Derallave. Dhe natyrisht gjyshi kishte edhe luftar nga familja e tij dhe është bërë një masakër në Gradec që është pasqyrur me rastin e 99 vjetorit të pavarësisë, ty bëhet edhe një bust nderimit të figurës së Mehmet Pash Derallës, që është i lindur e vërteta në Gradec, sepse du ta evidentoj këtë se nuk du në asnjë mënyrë që meritat e patriotike të familjes time ti marri pikrisht Gradeci, sepse veprimtaria e tre prezave, Hasan Pashën, Mehmet Pashën edhe në vazhdimësi Halimbej Derallën, Gajurin dhe babain tim, është në Tetovë. Dhe gjyshi ka lindur rastësisht në Gradec, në familjen e Molla Velis, sepse stërgjyshit tim nuk i jetonin fëmijë, edhe i këte që nuk duhet përdorur vlerat e Mehmet Pashës nga gradecarët. Ata vlera i takojnë gjithë shqiptarëve të Pologut,
e marë Kosovës, por jo pikrisht gazve sarde. Ato kanë përfitu nga një moment, nga një sponsor, që arritën të bëjnë atë boost, mire bëjnë, e kanë bërë për krenarinë e tyre, por Tetovës, Shkupit, i mungon një përmendore shumë e madhe që të simbolizojë vlerat që nga Hasan Pasha dhe Rava. Ashtu si edhe Abdurrahim Pasha e Merall, por të paktën të kthehemi vetëm 100 vjet përpara kur u formu shteti shqiptar. Se këto burra luftun për të bërë një shtet etnik. Dhe shqyqyqim doli përpara fotografia e e takimit të gjithë burrave të mëdhej të kombit në Vlorë. Dhe ky mban emrin Kuvendi Kombëtar i Vlorës. Natyrisht njerëzit shqiptarët nacionalistë, historianët e dinë kjo është muzeu në Vlorës, kjo është në shtëpinë time, kjo është në muzeun e Tiranës. Po këtu janë 63 burra nga gjithë trojet etnike dhe unë e kam quajtur kështu. Unë në çdo 1000 kilometër katror tokë shqiptare ka është quajtur një përfaqësues. Dhe këtu kemi fatin që edhe Tetova po llogu të përfaqësohet në qendër këtu. Këtu pikrisht, afër Isa Buletinit dhe Iluj Gurakuqit, fotografia fatkeqësisht është shumë e errët, po unë e kam të pasër në shtëpi, po unë nuk erdha për këtë qëllim, unë erdha për 2-3 qëllime të tjera, do t'i them në fund. Edhe këtu në mes Iluj Gurakuqit dhe thash Isa Buletinit, është Mehmet Pasha dhe Ralla, mbi 60 vjeçar, që vinë me kuaj, tërhiqen nga Tetova, shkojnë në Dibër dhe pastaj vazhdojnë udhtimin e tyre me derivon. Kemi pasur në shtëpi një telegram që lajmëron Ismail Bey Qemali, lajmëron për ardhjen, për ta spostu takimin në lajmëron Mehmet Pashën që takimi do bëhet në Vlorë. Natyrisht, jo të gjitha rritën pikrisht me 28 nëndor në Vlorë, sepse ishim në nëndor, 28 nëndor, vështërsitë e kohës, motit e tjera, dhe bashkohen me Isa Buletinin në rrugë për në Dimën dhe shkojnë në Vlorë dhe përshkruan jashtëzakonisht bukur mbitat frashi që lotë edhe rolin e sekretarit është ministër i qeverisë, nga ky kovend doli qeveria e Vlorës me votat lira demokratike, ku gjyshi Joni të gjithve mori 42 vota, 50 e sa Ismail Qemali, që njifesh se jemi në jug të Shqipërisë, me notë që do të ndodhte në qofë se qeveria do bëhesh në Shkup. Dhe 42 vota dhe zgjidhet ministri i luftës, do me thënë, ka rolin, vendin më të rëndësishëm, më strategjik të kësaj qeverie, sepse jemi në periudhë lufte. Lufta Valçtonin, të gjithë donin të merrnin copa nga Shqipëria jo, grekët, bulgarët, slavët, kushtjetër, me rrallë. Dëshirë të ju tregoni edhe shqyuesve të ndodhin që Mehmet Pasha dhe Ralla, më thonë, ministri i luftës, kur në fushën e pologut ka kërkuar luftetar, që ishte ajo që më të rrëmë atë përpara. Shiko. Mirë, do më kujtoni pak më vonë, sepse unë kam bëjë një emision për këtë dhe e kam të dokumentume. Po të marojnë, atëherë nga ky kuvend u zgjodh qeveria, që natyrisht në asi nuk ishin prezent në një vjetorin e qeverisë, të gjithë prezent, atëherë u festu një vjetori i qeverisë,
me 28 nënorin e 1930-s, kjo fotografi në balkonin që sot është edhe muzeu i Vlorës, është kjo këtu më i gjati është me Mehmet Pash Deralla. I sabën e ti, kjo më falni, është Ismail Qemali, Luiç Gurapuqi, Mefit Bey Vlora, këtu në cept Mehmet Pashës, e me radhë, dhe du të përfitoj nga rastit, themi dy fjalë, që fatkeqësisht, qeveritarët shqiptarë, që sot kanë marrë në dorë të trajtojnë historinë e kombit tonë, ndjen keq. Me 100 vjetorin, emnin nuk ja përmendi dikush. Sa unë kam bërë emisione dhe kam thënë, që pse ju trem figura me Mehmet Pashës. Kam arritur të themë në qovë se ju më gjeni, jo vetëm të shkrujtur, po edhe gojvan një veprimtari, një veprim të gabum për çështjen kombëtare, unë tërhiqem dhe nuk e hap gojen më. Për fatin tonë, kjo figur është si brilanti e pastër në çdo dokument të historisë tonë të luftrave dhe të shtetit që kemi formuar. Qoftë në lidhjen e Prizrenit, se ne formuam shtet edhe në lidhjen e Prizrenit, po s'na njofti bota. Me 4.000 ushtarme që po flasim për lidhjen e Prizrenit, është çu të marrun nga Apollogu, komandant Mehmet Pash Deralla, nga lidhja Prizrenit është që për mbrojtjen e Ulqinit nga Malazezët. Dhe e fitun luftën, po ndërhyn flotat evropiane dhe i avan Ulqinin ati Kraj Nikolës, a kushtjaj. Du të them që në asnjë moment historik dhe të gjitha lidhjet shqiptare ka marrë pjesë gjyshi jonë në lidhjet shqiptare të Prizrenit, të Pejës, të Kaçanikut, të Vlorës, me një kontribut absolut. Dhe prandaj ne duhet jemi krenar, dhe prandaj më dhen mu, aq më tepër pastaj, kur ne s'na përfill asnjëri. Ne na duhen vetëm për emisione. Më është ajo valë arsyeja se Mehmet Pash Deralës nuk i dihet vari dhe mënyra e vdekjes. Më thonë, vitet e fundit të generalit, të ministrit luftës. Që po, kjo është një histori shumë e dia gjatë. Ti ke të drejtë që bëm të tila pytje, por është një histori shumë e gjatë. Fati i general Deralës është se ai ka vdekur në luftë sipër. Mas rënjes së qeverisë së Vlorës, se po i shkapërcejmë gjërat, Shkodra u tradhtu nga Esat Pash Toptani, që ishte lanë në mbrojtje të Shkodrës nga Malazez, dhe gjyshi im ka jetu në Shkodrë 3 vjetë, unë di edhe shpinë, se unë kam jetu me gjyshet, dhe moshën 16 vjeqë, me gjithë patriotën, me Bajram Curin, me sa buletinin e me rralë. Dhe, masi e mbrojtën Shkodrën, kanë vazhdu luftrat mas konferences Londrës, që nuk u njoftë të troje mërënda Shqipëris, kjo pra ne quet Shqipëria Londineze, se Londra e vendosi kufit Shqiptar, ata vazhdu luftën me Hilmosin, e me Rau, me Isa Buletinin, ne nuk i gjejmë asnjërin nga këto personalitete në qeverinë e dytë shqiptare të Durrësit, në qeverinë e Prinzvitit, e me Rau në qeverit e tjera. Këto patriot shqiptar që i takoshin trojeve që nuk u përfshin në Shqiprin, Londineze, këto vazhdu luftrat. Edhe gjyshin, familjen në 1915, familjen që ishte gjyshja, përveç dy djemve të mlaj, Halimit dhe Mynypit, se ka pas dy djem që i merte në luft, dhe thonë, ato nxirrte përpara në luft, dhe pastaj
Mrapa ishte vet. Përveç dy djemve të mëdhej, të gjithë familjen e ka çuar në pej të Kosovës, tek shtëpia e motrës ku kishte martuar motrën me djalin e Mehmet Pash Begollit. Që nga kjo martesë ka lindur Qerim Begolli, që edhe atë e kishte me vete në 1912, djalin e motrës. Aty ka lënë familjen, dhe kush ishte kjo familje? Ishte gruaja, vajzat e Halimbej Derallës, tre vajzat, dhe fëmit me gruën e dytë, do të thotë Gajurin, 1912, jemi në 1915 tashi, Gajuri ka lënë 1909, që ishte 6 vjeç, babai im i 12-ës ishte 3-4 vjeç, halla tjetër e madhe kishte lindë 1914-ën, ishte 1 vjeç ose 2, dhe tjetra ka lindë në pej 1916-ën, një gjari. Dhe për këtë bile kemi një fotografi në pej, po s'ka rëndësi kjo, la familjen atje dhe hiku vazhdonte luftrat dhe shkap në Podgoricë me Hilmosin e patriot të tjerë. Dhe thuhet, të shikton, mbeten me të, kjo është dokumentume që është kap, është kap dhe është izolun Podgoricë, deri këtu jemi unë të paktën, mrena dokumentave. Pastaj, lajmi familje si ka ardhë, se ka vdekur, i smurë në burg, e kanë qu me vdek në teto. Kjo është një pak e pabesueshme, se të të kapi sërbi në luftë kundër ti, sa thot, vetëm Mehmet Pasha nuk në ka pranu asë njëherë kompromis. Si që bonin kompromisë të marë, të pushojmë luftën, se do të mërë në veshtë. Është te monografia San Prishtinës, asë një loj kompromisi. Dhe, vdekja ka ndodhë 1918, do me thëmë. Dhe familjes, qofte dhe për të ambullu këtë tragedi, i është thënë familjes se është qumë të tolë dhe ka vdekë në shpinë e gruës parë, dhe varrin e ka në teqet të tetovës. Kjo, ne asnjëherë nuk e kemi, nuk na ka shqetësu mendimi që a është e vërtet. Edhe gjyshja ka vdekë me këtë mendim, edhe baba im, edhe gjaxha im, të dy gjaxhallarët, por na ka dalë një version tjetër, një studius Sokol Poda, historian, më ka thënë që është gjetë një dokument në Beograd, që Mehmet Pash Derallën në burgjet e Beogradit për hakmarje nuk e kanë mytë, e kanë shtyp mes dy kuajve. Kjo është një tragedi e vërtet, kjo në kartë ne, kur e kam marrë vesh këtë lajmë, më zhduk një vdekje e dytë, e të mërshme për gjyshi. Bile kam pas rast që kur mora dekuratën nga presidenti shumë i nderuar, Bujar Nishani, ka shti me rastin e 100 vjetorit pavarësis, që e dekuroj me urrin e latë Skënderbeu, ja thash këte. I thash kam një kërkes, i thash nga ju, që është e mundshme që të vërtetohet një gjë e tillë, dhe t'i gjimën mundësi shkockat, se ato nuk janë djegë, se si ishte tradit djegja, dhe më ka dhënë fjallën, dhe unë i besoj të një ushtarak shumë i nderuar, si që është Zoti Bujar Nishani, që sot kemi fatin ta kemi president të shqiptarëve. Kaq për varrin, dhe kjo që thuhet se varri në Tetov, që janë çukunora, që është bërë një plakat, që nga specialist që e njofin gjuhën arabe, arabishtën e vjetër, thuhet se është varri i tij. Dhe unë i kam dhënë përgjigje, gjeni varrin
dhe pastaj na trondit një ne që s'ka asvar. Edhe du t'a pranoj, t'ash për t'ash ashtu. Ashtu si është? A mund t'na tregoni atë që pyqin, që bëra para kësaj? Dhe në mënyrën e mbledhjes ushtarëve nga generali. A, tashi, jemi 1912, në 1992-shin, 80 vjetori, ishte hera e parë që përfestohet nga një shtet demokratik shqiptar mas përmysjes komunizmit, përfestohet 80 vjetori i formimit shtetit parë shqiptar, u dhanë këto materiale, gjyshi u dekuru, u ndru edhe dita e formimit të ushtrisë shqiptare. Nga 10 korrik i 1924-s u kthy me 4 dhjetor 1912. Ishte një vendim shumë i guximshëm, se mendoti ky vendim u morë edhe nga Akademia Ushtarake, që ato e kishin hidhur një pjesë mire në Verhoxhën si komandant i ushtrisë shqiptare. Dhe edhe kur vjepura është 28-a, 29-a dita e pambarësisë Shqipërisë ose e çlirimit, po zihen si macja me miun. Jo më të ndrosh, ditën e formimit ushtrisë shqiptare nga 10 korrit komandate Enver Hoxha, ta kthesh në 4 dhjetor 1912, po i mshoj kësaj çështje, nga general Mehmet Pasha Derralla. Natyrisht e kemi pas ushtri edhe para këtij momenti. Kemi pas ushtri në lidhjen e Prizrenit, kemi pas ushtri në kohën, po shkojmë edhe më thellë në kohën e Skënderbeut, po s'kishim shtet. Të njoftur nga bota. Edhe tashi, masi u bën gjithë këto ceremoni, unë fatkeqësisht meta në emigracion, sepse djalin e vogël e kishte nën moshë 13 vjeç, të duhet patjetër mbështetja tek një prind, mbeta, natë dyshin natyrisht erdha për këtë. Edhe pasaj, e vërteta u bë shkak një patriot shqiptar, Myftar Mosogabofsha, që do gjindet, mësus historie që punon të në Tiran me një agjensi Tiran Tetov, edhe ai kishte shkruajtur një artikull jashtëzakonisht bukur, një talent, më duket se është në diku në shkollën, në një nga shkollat e Tetovës, vazhdon të punoj, se ishte më i ri se unë, edhe kishte shkruajt një artikull që unë shkova për ta falneru, ajo titulli i artikullit ishte Am, ama ime, mledhi rrëfteje burrat, i ke kënde këmë si rezja e djelit. Dhe ky artikull i kushtohesh Hasan Pasha Derralës, Mehmet Pasha Derralës, natyrisht përmendeshin dhe dy heroj të tjerë të pologut, Dervish Cara, që është para lidhjes Prizrenit, dhe Recep Voka nga Shipkovica. Dhe, kur ishte fjalla am, lidhi rrëfteje burrat, e kishte fjallën që këto burra që formun, që morën pjesë në formimin e kombit shqiptar, kanë lënë degët e tyre. Bila i thotë që ato ishin shumë të pasur, po pasuria e madhe e tyre ishte patriotizmi se gjithë kamjen e tyre, se citoj do të tashi, e vën për kombin e tyre, për adheun e tyre, e të tjera, e të tjera. Dhe ky person, më shkova për ta falneru për këtë artikull, u boshka, që ai kishte njësur një film dokumentar për ta realizu në Tetov, edhe s'kishte arrit me të vëshën, dhe unë e mora për sipër, se natyrisht unë ishe pak më e njofur, bile ishte një Lirë Grazhdani që punonte si regjizor në televizorin e Shqiptar të Tiranës, edhe e mora për sipër dhe ne bëm diçka, erdhëm në Tetov, shkum në Gradec, ajo emisioni mbyllet edhe tek Varrezat për gjetur varrin, po për, se unë e dishe që, pra, unë e kishe një gjuhë që varri është në teqe, po cili është jo. Bëm një loj përpjekje, naturisht që nuk e gjetëm, edhe u bëj një film dokumentar. Por në këtë film dokumentar, ta shqipo dalë të përgjigje jote, se unë i kam i qik të zgjatur a këto përgjigje, se du t'i lidhë, si mësu se si jam, që fërzum gjetëm në Gradec,
njerëzit më të vjetër që kishin parë me syt e tyre me me të pash derallën dhe çfarë manin mend. Unë po ta kishe këtë emision, është bërë një pjesë e tij edhe në është vënë nga TV Arti. Është, më thënë, është bërë si si pjesë ilustruese e disa emisioneve. Dhe aty është një plak i vjetër, si jam ai tash me emnin. Bile atë gjerimin e kemi bë të shpia e Zeqeria Idrisit. Kishin ardhë dy personat vjetër dhe ai thonte, me që të ka po përshtypje, edhe për mua shumë e rëndësishme, që ka ardhë, ai thot, e keni parë në një herë, pysim ne, ai me me të pashen? A, me me të pashen, me me të pashen. Unë tha, kam kishe shku në Shkup me, me punu, me qadru, për me fitu lek për familjen. Edhe në pyt njeni, tha, ishte Janës Leskovikut të jugut. Prej ka je, prej Tetove. Prej pa, ka, prej ka ta man, prej Gradecit. A, e dinte aj. A, ju që keni katunarte me me të pash derallës? Po i thot. A, thot me me të pash. Me me të pash nuk vjen ma në dynja. Ate se kapte as pushka, as shpata, se kishte le me këmish. Kjo është njëra nga fjatë, që këte se një gjove ti. Ndërsa e dyta thot kishte dal në bjesh këte e shavit me mbledhu shtar për luft. Edhe pyt njenin nga barit, i thot, të kuja piti e këti këto dhem? Të mijat pash, e din të e që është pash. Jo bre jam të mijat, më falni që po e interpretoj pak, se aty që ndron vlera. Edhe të mijat tujat, edhe i thot, po, po, pash tujat janë. Nga frigë, se kishtë para një general. Shkon të i dyti, të i treti, të duke di i treti, i katërti, dhe aj i reziston, jo janë të mijat edhe qëtë altin, thot. Ai personi i vjetër, plako. E kam në mision. Në këtë moment, me me të pasha, i thot, merë dhe këte, edhe hajde me mu se ti që e ke për luft. Se ai që s'është në gjendje me mbrojt gjën e vetë, nuk mund të luftoj. Ta shi, atëherë unë po japë mesajin, mesajin që do t'a japë në fund, naturisht një tjetër, por unë i bëj thirrje gjithë shqiptarëve që të mbrojnë gjën e tyre. Sa është erdhur shumë gjak, ka thënë Hasan Prishtina, mas vendimeve të konferencës ambasadorëve në Londër, që u ndan trojet shqiptare, por nuk i bashkum sot, se edhe Hasan Prishtina vazhdoi luftën, si që vazhdoj me të pash derala, po si bashkum sot, do të duhet edhe një lumë tjetër gjak për t'i bashku. Tashmo, ne s'kemi nevojë më për gjak, se kemi dhe në bol gjak, janë kalu lumejt për shqiptarët, po, ka arë falë Zotit, ka arë kohë të tjera, shumë më moderne, shumë më paqësore, shumë më dinjitoze, që ne t'i ruajmë me gjak moral, se nuk ka gjak vetëm kur derdhe gjak, me gjakun të fundit tonë moral, që mos t'i lej në dorë të komshive. Në kam qëllu komshit e keq, por ne do t'gjejmë mënyrën për t'i bashkut, unë jam për bashkim proptar në mënyrën më absolute, në mënyrën më absolute të mundshme, naturisht kjo s'është në dorën time, unë sot po t'kishe fuqi do t'vazhdoj luftën, me të gjitha mënyrat, dy derdhe dhe gjak, për t'i bashku troje tona, unë nuk e shoh, ato do ma heqin, sepse sot politika shqiptare kërkon shkumje në Evropë, por nuk mund të shkojmë në Evropë, neve pos bëm një shtetë. Kategorikisht, ne kemi, kam thëmë edhe në një emision tjetër, kemi 3-4 fëmijë rrugave, dhe ne janë do të krejtësisht të ndryshëm nga ne. Ne fëmijë të t'i bashkojmë vatrat tona jetë,
E pastaj ne i thejmë ja ku janë rrugët e Evropës të hapura. Po e po nga nevoja këtë mas 90-s. Edhe sot vazhdon që të rritë shqiptarë do të shkojnë në Evropë. Po shkojnë si, më falni, si sklevar, për të punu, për të roptu, për të pru një lek. Unë e kam thënë, për sri po e them në një emision tjetër, se unë kam bashkëbisedu shumë me të rritë shqiptarë në migracion në Austri, që ju të naturisht të Sërbisë, Maqedonisë, kishi qku shumë më herët se ne, por ato bëjnë sakrificat më sublime për t'i pru ato dy pare dhe më ndërtu këto shpia, këto të mira materiale që keni ju sot në tokat tuja, por këto jërë duhet vehem në dispozicion të një shteti shqiptar dhe pastaj të jemi në shërbim, të jemi në Evropë. Nuk mund të bëhet bashkimi shqiptar. Naturisht mund të ketë teori të ndryshme, po unë jam absolutisht për këtë, për këtë luftuën edhe të parë të orë. Përfundimisht edhe pyetja në fundit, ku më pas përgjigjes suaj edhe të shohë që të hapi atë mesazhin që e përmendët. Shumë. Një është amaneti i të parëve tuaj, do të thonë paradhësve tuaj. Unë pak a shumë e thash amaneti. Unë jam për bashkimin e Trojet të Shqiptare, sepse në këtë emision që ju përmena pak për para, është një mesazh i Mehmet Pasha Derallës. Amanet Burra Kombin. Dhe këtë mesazh është i paftekshëm. Të paktën, sa tjetë brezi jo në gjallë. Se që të ndolli me brezi në pasarësve tonë, unë shpresoj që ne këtë amanet të plëtsoj. Ndërsa, për qeshtjit e mija personale, që jemi gjallë, se ne du më plëtsojmë amanetin e të vdekunve, po du me dhe edhe nevoja tona se jemi gjallë. Dhe se kemi plëtsu as njerën. Ne nuk do të kishim eksistencë po mos shkoshim në emigracion. Sepse mu, 9 vjeta më gjeti 25 vjeç. 26 bile. Dhe me fëmija koma të pa dalur në jetë për me punu. Dhe jam detyruar një farë mënyre të shkoj në emigracion të punoj bashkë me to. Edhe ne kemi bërë si ju, në ndikimin tim natyrisht. Këtë pare ne kemi investu në Shqipëri, natyrisht në tokën e babait të fëmijëve të mi. Por unë, jo vetëm dëshirë, jo vetëm nevojë, por edhe amanet e kishe që të kthehesha në vendlinjen time, sepse jam përzanë me e pavetdijshme. Qa dim një fëmi 2 vjeç? I kam përsëritë, të gjitha dhe njëherë. Lindjen ti të certifikat linje, dëshmi penaliteti, vërtetimin që unë marrë një pension në Shqipëri se kam punu 28 vjetë arsimtare, që unë marrë dhe një pension në Austri se kam punu 15 vjetë në Austri, do të thotë që unë nuk i bëhem bath as njeriu në Tetovë. Që ndoshta i kam kursy edhe dy pare për të blerë, kam shku te vllai i bile i Thaçit, ai që ndërton, i kam thënë që më bëni edhe mu një folet vogël, ta blej unë, po këto zbëhen. Jo vetëm se s'po dunë ata, por as zyrtarisht nuk bëhen. Sepse unë jam një huj. I kam përsërit edhe një herë, duke me ndu që ndoshta diçka është ndryshu. Unë kam në çantë përgjigjen nga gjyqi suprem i Maqedonisë që kundërshtimin nga ambasada, në tretën kërkes, nga ambasada maqedore në Tiranë, kundërshtimin ma ka mundësu Teuta Arifi, kryetaria ju i sot, që ta bëj pa shpenzime bile, ta bëj në, t'ja kundërshtoj Ministrisë të Mërëndshme të Maqedonisë, kundërshtimin për nështetësi. Dhe më ka ardhë përgjigja në përmjet, e kam në çantë, në përmjet Ministrisë jashtë me tonën, që ti je një person
që nuk i ngjall interesat veçanta shtetit Maqedon. Po kush duhet ishe unë? Unë kam vunë evidencë jam mesa me Metpashës, po këta e kam vunë evidencë për të qenë ma binëse që jam tetovare. Unë se unë nuk kam bërë luftë, as nuk jam në shkrimtare, unë jam një person që i përkasë sa i familje është fati im, që ka mundësi të flasë me krenari, sepse përsëri është fati im, që du që ta përjetoj lirin tonë në trojet tona etnike, dhe të rrëthem në vendinjen time. Unë e kuptoj që jam shumë vonë, po popullit i thotë ma mirë vonë se kur. Dhe bile dje, par dje e kam qurë në komunë, nuk e kam dërzu, se më kërkune edhe një biografi, dhe me krenarin më absolute mund të bëjt një biografi, sepse jam krenare për biografin time. Dëmbim nga Tetova, kam bënë gjithë shkollat e mundshme në Shqipëri, kam qenë një arsiptare e nderume, të një lëndet e nderume, që s'kam pas nevoj të bëj politikën e komunistëve, po ja shkencën eksakte në Shqipëri, të provoj edhe emigracionin, që unë për vete më tha një dënum se qem në Vlorë, se u rikthyn eshtrat e qërem bej Vlorës nga Vjena, një nga patriotët e mlej, djalit të miqës të Ismail Qemali bej Vlorës, u këthyn dhe më kishin ftu, bile më në qofse e shofin, i falneroj, sepse mund t'ishte ftesa e parë, shu familjare, në një familje fisnike, vlonjake, familje bejlerësh në kuptimin e mirë të fjallës, me shumë dinjitet u varros në kanin, në vendin e lindjes së tij, të parëve të tij, dhe ku e kishe fjallën, dhe shpresoj, e di si më thanë gazetarët dhe patriotët e Vlonës, më kanë thënë edhe herë tjetër, mos t'ishte gjyshi jot me Metpash Derala, ne sot do ishtë, shqiptarët do ishin pavle, si kurdët. Dhe du të rikthehen, 28 nëndor, 4 dhjetor, ushtrin, gjyshi e kishte gati, sepse kishte ditë ta zgjelli, ashtu si që thamë, në bisedë, besnik, njerëz që jepshin jetën për çështjen shqiptare. Dhe e kam fjalën këtu, që njëherë, po vazhdojmë me një farë mënyre të amanetet, njëherë t'i gjej varri, unë varrin e papës e kam në Shkodër, me thënë drejtën, unë kam pas mundësi t'a sjellë në Tiranë, por nuk du, sepse aty vdiq babën tim në Tiranë, se jemi në 1993-shin, 20 ditë mas dekurimit gjyshit, me topa e kanë përcjellë shkodranët. Një që Shkodra ka një traditë që vetëm të shofi afishimin, s'ka rëndësi sa i vlefshëm është njeriu, shkojnë të gjithë në Vareza. Bile kam lënë amanet në një farë mënyre, në një emision para 2-3 javësh që kam bë, ta me Aulon Kalan, që edhe mund varrosni në Shkodër, se s'ka kush më përcjell në Tiranë, se Tirana sot është bërë një qytet metropol që s'na njeh kërkush. Tash ndoshta i kemi edhe ca vjet jetë, po mobilizohen këto politikanë, edhe na varrosin edhe nën Tetov. Po varrin e gjysh e babës tim unë e kam bërë me vita, me shpresën që do ta kthejnë Tetov. Dhe në Vlorë më dhanë edhe një premtim të dytë, kanë gjetë shumë materiale për vlerat e gajurët e rallës, edhe të Metpashës, dhe thanë premtim që do i bim edhe në eshnat e gajurë pejderallës nga New Yorku. Natyrisht, atëhere, kur ne t'jemi t'bindun, që njëherë ku e ka babën e ti, se po zgjetën babën, edhe ai nuk varroset i qetë në Tetov, që ka lindë edhe gajuri
edhe Hysein edhe Nuri.